Republika Serbska e drejtuar nga Milorad Dodik, i del në mbrojtje serve të Kosovës. Parlamenti i Republikës Serbska ka miratuar një rezolut për mbrojtjen e serbëve dhe mbrojtjen e integritetit territorial dhe sovranitetit të Republikës së Serbisë. Serbia e ka në kushtetutën e saj dhe konsideron Kosovën si pjesë të territorit të saj. Shumica në trupin më të lartë legislativ të etnitetit serb në Bosnjë e Hercegovinë hiqet nga alianca e socialdemokratëve të pavarur e Milorad Dodik, i cili një herë është president i Republikës Serbska. Milorad Dodik nuk e pranon pavarësinë e Kosovës dhe ka raporte të ngushta me zyrtarë të Kremlinit dhe Beogradit. Teksti i rezolutës mbështet të drejtën e Serbisë për të mbrojtur integritetin territorial dhe sovranitetin që garantohet nga ligji ndërkombëtar dhe rezoluta 1244 e Kombet Bashkuara. Rezoluta u propozua nga Nenad Stevandić, presidenti Parlamentit të Republikës Serbska, njëherë kryetari i Partisë Serbska e Bashkuar, që është në koalicion me partinë e Milorad Dodik. Në tekst thuhet se Republika Serbska dënon aktivitetet terroriste të shqiptarëve të Kosovës dhe autoriteteve të tyre, të cilat paraqesin kërcënim për paqen ndërkombëtare dhe sigurinë. Përveç rezolutës u miratuan dhe konkluzionet përmes të cilave Republika Serbska fton shtetet anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, të Këshillit të Evropës dhe Bashkimit Evropian, që e njohin pavarësinë e Kosovës, të shqyrtojnë vendimin e tyre dhe të tërheqin njohjen për Kosovën. Parlamenti i Republikës Serbska po ashtu ka kërkuar që përfaqësuesit e këtij etniteti, që janë në institucionet e Bosnjës dhe Hercegovinës, të iniciojnë marrjen e vendimeve që do të dënojnë shkeljen e të drejtave dhe lirive të njeriu dhe spastrimin e vazhdueshëm etnik të serbëve në Kosovë dhe me tohi nga shqiptarët e Kosovës dhe autoritetet e tyre. Parlamenti tha se do dërgoj konkluzionet në Asamblenë e Përgjithshme dhe në Këshillin e Europës dhe në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, Asamblenë Parlamentare dhe Parlamentin Evropian. Rezoluta dhe konkluzionet u mbështeten edhe nga partitë opozitare në Republikën Serbska.